antarë të sinodit për të shpallur edhe emrin e kryepeshkopit të ri të kishës autoqefale të Shqipërisë. Deri tani, deri në zgjedhjen e kryepeshkopit të ri, i ngarkuar me këtë detyrë ka qenë Joan Pelushi, Kirsi Joan Pelushi, mitropolit i Korçës. Bekuar është Perëndia yt, gjithë tani e për e jetë dhe jetëve.
Republikën e Shqipërisë, qeverinë, ushtrinë dhe gjithë popullit. Lutemi për mëshirë, jetë, paqe, shëndet, shpëtim, vështrim, ndjesë dhe ruajtje të klerit dhe të popullit të diocezës së hyj shpëtuar që më është besuar. Se ti je Perëndi mëshirues dhe njëridashës, dhe ty të drejtojmë lavdi, Atit e Birit edhe Shpirtit Shenjtë, tani e për herën e jetës të jetëve. Lavdime ty, o Krisht, Perëndi, shpresa jonë, lavdime ty. Ai që dërgoi prej qiellit në formë gjurës të zjarta, shpirtin e të shenjtë, binxënësit dhe apostujt e tij të shenjtë, Krishti Perëndimi i vërtet, në ndërmjetimet dhe në nënësit të shenjtë, pacënuar keq pa përlyer, me fuqinë e kryqit të nderuar dhe jetëbërës, me mbrojtjen e fuqive qiellore të çmuara dhe pa trup, me lutjet e nderuarit lavdëruarit profetit, parancit e pakzorit Johan, të apostujve të shenjtë të lavdëruar dhe dëgjuar, të dëshmorëve të shenjtë lavdëruar dhe mundës të shkëlqyer, të hetërve të anashënar dhe i prurës, dhe i primve të shenjtë dhe drejt Joakimit dhe Anës, të Shën Grigor Palamajt, të dëshmorëve Savini, Juliani, dhe shënarët Kristodhuli dhe Amini që kremtojmë sot, dhe gjithë shenjtarëve, na mëshiro dhe na shpëtov si Perëndi i mirë dhe njëridashës. Me uratat e hetërve tanë të shenjtë, të Zotin Jesu Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. I Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë, me thjetjen në Zotin të kryepiskopit të Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, Anastasit, froni kryepiskopal mbeti vakant. Për këtë arsye, ne kryepriftërinë të shpërbëjmë sinodin e shenjtë të Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë, u mblodhëm sot me 16 mars 2025 në qendrën sinodike në Tiranë, në kryesinë e hirësisë së tij, mitropoliti të Korçës Im Zot Joanit, në cilësinë e mbikëqyrësit të fronit kryepiskopal, me thirrjen e Shpirtit të Shenjtë, sipas kanoneve të shenjta dhe statutit të Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë, duke paraqitur votat tona kanonike mbi tryezën e shenjtë, kemi zgjedhur mitropolitin e Korçës, hirësinë e tij Im Zot Joanin, kryepiskop të Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, dhe primat të Kishës së Shenjtë Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë. Në këtë orë të bekuar, e shpallin si kryebariun, mësuesin dhe udhëheqësin tonë. Hirësia e tij, mitropoliti i Korçës, mbikëqyrësi i fronit kryepiskopal Joani, hirësia e tij, mitropoliti i Gjirokastrës Dimitri, hirësia e tij, mitropoliti i Apollonisë Nikola,
Hirësia e tij, Mitropoliti i Elbasanit Andoni, Hirësia e tij, Mitropoliti i Beratit Asti, Hirësia e tij, Mitropoliti i Amantias Nathanaili, Hirësia e tij, Episkopi i Krujës Anastasi. Fronëzimi i kryepiskopit të ri do të bëhet të shtunën në datë 29 mars 2025 në Katedralen Ngjallja e Krishtit. Duke lavdëruar Perëndin Triadik, falenderoj kryeprifët e Sinodit të Shenjtë, të udhëhequr nga hiri i Shpirtit Shenjtë për zgjedhjen time në fronin e nderuar kryepiskopal të Kishës Ortodokse Autoqefalit Shqipërisë. Me përulësi, duke u bindur vullnetit hyjnor, pranoj këtë shërbim të lartë dhe premtoj se do ta zbatoj me devotshmëri detyrën time kryepriftërore. Do të respektoj kanonet e shenjta dhe traditën e shenjtë e do të përpiqem me gjithë forcën time të mbroj të drejtat e kishës dhe të udhëheq grigjen shpirtërore që më është besuar. I vetëdijshëm për peshën e kësaj përgjegjësie, i lutem Zotit tonë Isu Krisht, themeluesit të kishës, të më jap ndriçim, forcë dhe urtësi për të përmbushur këtë mision të shenjtë ndaj kishës së tij. Me dorën time e nënshkruaj këtë zotim.